Ky është një emision që nuk mban erë. Sot nuk është e hënë. Çdo të hënë, ora 18 në Top Albania Radio. E dashur Blerina, se jemi drejt fundit jemi, edhe unë dua të rikthem një temë që trajtuam javën e kaluar dhe ishte tema e atij studimit. Po, që ka makinat fenjë... sportive, makinat sportive zakonisht tregojnë që burri që i përdor ka probleme me gjatësinë e penisit. Pa. Mund të flas për studimin, po mund të flas edhe për një shkëmbim mbas këtij studimi, një është një influencer famë keq, një Andrew Tate, i cili ka bërë gjithë famën edhe parat si influencer, duke qënë kontrovers, ku di unë, sulmon gjithë, është misogjin, është ku di unë, ka gjithë të zezat e botës. Më në fund e arrestuan... E kanë arrestuar për përdhunime, ku diun se çfarë në Rumani, po ai vazhdon të jetë i suksesshëm dhe ka bërë shumë para. Ka bërë shumë para sa që ka një sasi shumë të, një numër makina sportive. Dhe në një moment për të provokuar, i kishte dërguar një jo kishte dërguar, por kishte përmendur Greta Thunberg në një tweet ku i kishte thënë që un kam 33 makina sportive, të gjitha ndosin shumë ambientin. Sa e kam. Do të çoj. Jo, përgjigja Gretës ishte që po mi çoj listën e atyre sepse dhe mi çoj tek adresa, ti ke penisin e shkurtër, ku diun diçka ti doon se ishte një short penis energy, ku diun. Sepse Greta ndërkohë është rritur, është mund të flasi kaluar të 18-ta. Po sigurisht mund të flasi edhe për dava, kur thuhet për dava penis është të vegjël. Por desha thosha që për të bërë këtë studimin janë detyruar që të gënjejm pak meshkujt. Se pyetja që mua më lindi ishte, po mirë, kush janë ata burra që e matën dhe e pranuan publikisht që e pas kanë të shkurtër që u bë ky studimi. Kishin përdorur kur thuhet në shqip një kopilëk të vogël. Domethënë i kishin bërë ja 200 pyetje ku ndërmjet pyetjeve dhe informacioneve kishin bërë burrat besonin që sa më të vogël? Jo, i kishin bërë besonin që gjatësia që ti kujton se ke nuk është e vërtetë, por në fakt penisa është shumë më të vegjël. Pra kishin bërë të gjithë të ndjeshin shumë keq dhe të besonin që e kishin të vogël, dhe pastaj kishin bërë pyetjen lidhje me makinat dhe gjithë kishin shkuar tek makinat e shpejta. Pra sapo morën vesh që mund ta kenë të vogël, me vrap kërkuan makina të shpejta. Po sepse shiko, koloka është sipër temperaturën, kjo çështje e centimetrave, është temperatura e perceptuar dhe ajo reale, kështu që ne flasim për temperaturën ambienti. Ke porositur ujin temperaturë temperaturë ambiente, një bidon ujë në temperaturë ambiente. Jo, me gaz, lutem. Shtoj porositën dhe këta që bën studimin. Me gaz dhe limon. Sepse ka pasur përvoja shumë të këqija me studimet. Një studim për shembull ishte një zonjë grua që nxorri një publikim, studiuese kjo, në Britani, dhe tha para sa vitesh, një 4-5 vjet, ju lutem më çoni foto të penisit tuaj. Pra do të bëni studim. Dhe gjitha burra që në fakt nuk lën femër pa i dërguar pa leje dhe pa dashjen e tyre foto të ku diun si ta themi të Mickey Mouse-it të vet. Pa. Nuk i dërguan pothuajse asnjë foto asaj, pra gjithë ishin shumë të kompleksuar momentin që morën vesh që është një studiuese dhe diçka mund të bëjmë atë informacion. Dhe që konkurenca është shumë e madhe sepse dhe mund të krahasohen. Po pra tha, po, çdo na bëj ajo, do na bëj një chip në foto. Nëse me të lara të palara, me erë pa erë mbyllëm të tëra lajmet që kishim për sot. Po sigurisht, ngelet kryefjala e fundit domethënë është kjo që ngelet në fuqi vendimi shkencor që makina sportive, makina të shtrejta dhe makina të shpejta. Edhe të mëdha nuk kanë asnjë lidhje. Dhe sidomos ato të mëdha nuk kanë asnjë lidhje me Mickey Mouse-in e madh.